Att dit oss prämte ett oss stundas dot att vilja inustrime när shatrat butovs deslatart kommunas Pishtinas. Si pas njoftimit të fazëkës gjatë këtyre dy ditve do të ketë lëvizje të automjeteve ushtarake, por nuk ka arsye për shqetësim pasi është trajnim i planifikuar më herët. Një general me nam ka ardhur për vizit në Kosovë. Ish komandanti i NATO-s në kohën e bombardimeve, Wesley Clark, u prit sot nga presidentja e Republikës Vjosa Osmani.